Jemi përsëri së bashku dhe diskutojmë në këtë çast të lidhur pikërisht me thirrjen e Metës ditën e djeshme në SPAK, reagimin e tij, deklaratën që bëri, po mbi gjitha edhe një reagim të fuqishëm ditën e sotme në protestën e organizuar nga opozita, aty ku ndal të flasë sërish për akuzat ndaj tij, por mbi gjitha edhe për mënyrën se si do të përballet me to. Me mua në studio janë dy persona të cilët në fakt kanë dorëzuar në SPAK dosje për Metën, zoti Idajt Beqiri dhe zoti Alit Valteri. Faleminderit për kohën tuaj. Do doja të përshëndesja dhe Aulon Kalaja, është në studio me mua, faleminderit Aulon. Romeo Karaj, i cili është edhe eksperti ligjor i çështjeve në OSHE, faleminderit Romeo. Faleminderit juve, përshëndetje. Dhe Genc Burimi, kam përshtypjen, Genci më dëgjon, përshëndes. Ka një problem me lidhjen me Genci regjia, kujdesemi që të na dëgjoj sa më mirë dhe lidhemi me të. Më njoftoni pak regjia nëse më dëgjon, Burimi apo jo? Ok, e bëjmë gati dhe më thoni që të vijë bisedën me të, se duhet anis me zotin Karaj, i cili është edhe eksperti ligjor i çështjeve në OSHE, që prej kohës, po themi skandalit, Qes Dias e deri në ditët sot. Zotin Karaj, cilat janë pikat kryesore, po themi jo ligjore, për të cilat akuzohen personat të caktuar nga drejtësia lidhur me atë që ka ndodhi në Qes Dias? Për gjatë investigimit që kam bërë, Unë konstatoj një kontratë të lidhur në kushet e korupcionit, të abuzimit me detyrën, në cilat pika? Dhe minimumit dikimit palishëm. Kjo kontratë, mbledhja e borxheve të OSHE-s, në përmjet një firme e cila është krijuar posaçërisht për të devijuar parat nga Qezi tek persona tjerë të politikës dhe jashtë saj, apo afër saj, është lidhur në kushtet rrët par duke u afruar një person i afër në politikën, kjo ka qenë kushtit, jetë person i afër politikën, dhe vetë drejtuesi i Qezit në atë kohë, Jozef Esek, ka deklaruar me shkrim në një dëshmi të tij që personi Ismailaj është afruar tek ne lidhur me këtë kontratë si një person i afër me Metën, Berishën, dhe qarqet politike shqiptare dhe qeveritare të së kohë. Si ekspert ligjor që në atë kohë, a e pikasët që në moment të parë diçka të tillë dhe çfarë bët për ta ndryshuar? A ju drejtuat ndonjë institucioni, ndonjë personi? Unë nuk kam qenë ekspert ligjor, ku ka ndodhur kjo kontratë. Kam investiguar të pjesë nga vitit 2014 e më pas. Unë në roli im atëherë ka qenë diku në aviacionin civil dhe nuk kam pas pjesë fare me biznesin OSHE-s apo aktivitetin OSHE-s. Në 2014-ën po thoni që nisët investigimin. Po. Me cilat baza, me cilat pika? Ndihmën, kam dhënë ndihmën time në procesin e arbitrazhit, Dia kundër Qezit dhe OSHE-s më pas. Dhe duke investiguar të çështje, kemi arritur në përfundim që kemi të bëjmë me një marrëveshje mashtrimi e korrupsionit që në atë kohë, por marrëveshja pjesa e korrupsionit u plotësua më pas, domethënë në vitin 2017 kam pasur prova të pakundërshtueshme dhe fakte, të cilat më kanë çuar në një të vërtetë në atë që unë e besoj me bindje tashmë të provuar që kemi pasur të bëjmë me një marrëveshje korrupsioni. Çfarë dokumenti keni që e faktoni këtë? Po, marrëveshja Dia-Qez është lidhur vetëm pasi është bërë një vizit jo autorizuar, dhe kjo provohet nga vetë deklaratat e Berishës, e Metës dhe Ismailajt në Prag, dhe direkt pasi, se kjo marrëveshje është lidhur datën 1 shkurt 2011, në mënyrë të plotë. Dhe për të lidhur kjo marrëveshje, ka vajtur Meta për të dhënë garancitë në Prag, bashkë me Ismailajt, në mënyrë të jashtëligjshme, mund të themi. Dhe nuk besoj se ka protokolle për cerebralit takimi ti për të mbajtur me detusit më të lartë të Qes Pragës dhe për të reguar vullnetin e ti që a i ishte pro Ismaila dhe do të ishte një garantus interesave të jashtëligjshme të Qesit dhe tjerve e të vetës ti, a i ka ndikuar për mendimi tim në marrjen e një vendimi të erës që ka qenë i dëmshëm për shtetin shqiptar në 7 vjetor të 2010-ës duke ullur çmimin e shitjes së energjisë nga shteti shqiptar tek Qezi nga 2.03 lek në 1.47 lek. Mirë, trutem, që ndërëm të së do të avijojmë, e di, e kemi diskutuar ditën e djeshme, intervisën e zonjës Vojsava, po dua të pyes pak Burimin, duke qenë se i kanë ndjekur besoj gjitha zhvillimet, që nga ditën e djeshme që Meta u thirë në SPAK, deklaratën që bëri, po edhe informacionet që janë duke dalë. Burimi, si duket e gjithë situata? A nuk kam asnjë besim më të këtë drejtësi, për mua
kapi, guli themelor, është hapi etimit ndaj me Gonigal. Çdo afer tjetër për mua është një diversion në këtë moment. Nuk hapi afer dhe për Metën, si që hapi për Shkëlqen Berishën në muajnë janar, si që usir Mediu në muajnë janar po ashtu. Më të gjithka kjo prokurit pasashme. Po pra i ko, sa nuk hap hetim ndaj aferës me Gonigal, që kjo hetuesi e ti prekosh, që kur mplos juria e pavë në Shëban dhe me Gonigalit, për mua kjo spak është sot në munges e simi da ana e opinion publika. Beshiri? Shë që dhe afer... Nëse e përfundove, po? Tezë, për mua është një mjegu në ajë, është diçka dhe më thënë, që nuk penetron në nëndit të firën publikë. Duhet pa që pëndohë sotë në parlament, kërë mujë, gjithka që pëndohë është të pasoj e spak. Pra thua bëhet e gjitha për të sfumuar që është e me Gonigal, e kuptova? Komplet, jo dhe në kajtë, për duhet, më shumë se kajtë, spak u fëtë përvërë rëzikë demokraci në Shqipëri, me heshtën e ti. Në Francë, dhe ishe e pa imaginuashme, nuk mund kishe, dhe që blokojt e publike. Nuk ka të aferë që diskutojsh në Francë, nështë që kryeministë të dëshosh për lidhe me shefin e agentus. Nuk të thepë të shfajtorë, Rama, thepë që SPAC ka të tjera prioritetet në moment, të keqësoj opinë publik, të vërë demokracinë në binarë, dhe mos të lërë të bëhet në parlamente e bordelë të jo bëhet, dhe të maj që shënë dorë, kërë me Gonigal. Ja se do të marrë fjallën, Valteri, si ma kërkoj fjallën, të lutëm, përgjës. Po. Po, logikisht kjo që thotë Zoti Burimi nuk ka pikë në lidhjes, një, që SPAC-u pa hapur çështje për me Gonigal, në më thëmë, bënd të imnaj. E para jërë, çështje me Gonigal për gjykohet në Shëba. Dhe pa folur ata, dhe pa dhenë ata një verdikt të tyre, pa dhenë ata një verdikt të tyre, e para jërë SPAC-u jonë s'ka qa jepse, e para jërë s'ka informacione, e dyta nuk dhjet se qëfar ka ndodhur realisht me atë qështje, pa u gjykuar atje. Qështje Qezdia, qështja Gërdecit, rruga e Kombit... Po pra po, të dëgjon gjatë gjithë kohës, e? E gjithë kjo që pëndodhë sot me SPAC-un, është një munges e drejtsis për 30 vite. Kemi parë Ilir Metën të shkojt paraqitet para SPAC-ut. Është hera e parë që Ilir Meta, bajlozi korupcionit vëndit tonë, të paraqitet, shkoj t'japi logari para drejtësisë. Qoftë me pyetje, sot është fillimi që po merret në pyetje, pastaj do të presim se çfarë është. Ish deputet Burimi, ti e di shumë mirë çfarë është, edhe mbi gjitha ka bërë edhe denoncime. Jam një shqiptar, është shqiptar Burimi që i bëj shërbim me vendit tim. Qoftë nuk më njeh ti, nuk është se më plas shumë, më njeh pas mjefti, por nuk ti je një nga ata njerëzit që nuk di ku e merr rrogën njëra para punës. Flasim me radhë. Dhe mos më dërprit kur flas, kur flas unë ti rri urt. Okej? Jo, jo, me qetësi, me qetësi. Kur flas unë ti rri urt. Me qetësi, me qetësi. Me radhë, flisim me radhë. Po të dëgjojmë, dëgjojmë tani. Jo, me qetësi tani. Jo, me sulme. Do të flasim me radhë. Që flet idiotësira ti dhe do të mund të marrësh mendimin tënd, lutem Valteri. Kur flas unë ti rri urt, të dëgjova me vëmendje, thash edhe jam të dëgjoj nuk. Flas unë rri urt, mos e thuaj, të lutem. Me qetësi. Nuk jo e ndovat. Okej, do flasim me qëtësi, do flasim me radhë, Burimi, se jetë nërë dhe nuk dëgjosh në njërë. Dhe ideja ashtu që ka 30 vite që asin nga politikanët tonë nuk shkon t'ja plogari. SPAC-u duhet inkurajuar në këto momente. Sot Ilir Meta, nesër Sali Berisha, pastesër Edi Rama, kushdo nga politikanët që kanë prekur paratë shqiptarve, kushdo nga drejtusit që kanë pasur ndorë tendera, kanë pasur ndorë koncesione, dhe del që kanë prekur taksat e shqiptarve, duhet shkoj dhe të paraqitet atje dhe t'jap llogari 1.000. Sot që flasim është radhja e Qezdias. Kemi një person që njihet si personi afërt i Ilir Metës, që është Kastrioti Ismailaj, i cili ka 7 vite që kryen dënimin
11 vjet, që është 11 vjet, dhe ne nuk kemi asnjë lloj shpresë që ky person duhet zbërthehet, sepse nëse do të ishte zbërthyer, do të ishte zbërthyer me kohë. Sot ai ka bërë pjesën më të madhe të burgut dhe nuk është kjo shpresa, sepse pika kyçe këtu që duhet fliste ishte Kastrioti Ismailaj. Kemi pasur sekuenca të ndryshme që ka qenë bashortja e tij, që ka dhënë deklarata, ka dhënë deklarata në mjegull, pastaj normalisht dihet që tërheqja vjen për shkak një presioni shumë të madh politik, sepse aty tek Qes Dia nuk është se akuzohet vetëm Ilir Meta, aty është i gjithë zinxhiri. Ka ministra, ka drejtorat përgjithshëm, ka mban përgjegjësi kryeministri, mban përgjegjësi shumë njerëz. Flitet për miliona euro që janë bërë një skem mashtrimi, siç bëhet edhe me kompanitë telefonike, sepse aty flasin për mbledhjet e borxheve. Nuk është vetëm kjo afer, mo. Ka afera çdo vit, çdo qeveri që vjen, janë kompani telefonike që bën burimi ishte që kjo është një tunaj për të sfumuar me Gonigalin. Nuk ka sfumim, more, nuk ka çështje me Gonigal për momentin. Kjo ka kaq vjet që po ratohet. Në momentin që drejtësia amerikane thot Edi Rama ose Dorian Duçka ose persona të caktuar kanë ushtruar veprën penale që kanë korruptuar një funksionar publik, atëherë fillon çështja, po se çohet një pastruse dhe se çohet e dashura se këto episodet me spiuna kanë gjithmonë një të dashur që rrëfe dhe bën pentiton, edhe në filma dhe në për gjëra ndryshe. Nëse është paguar para nga Edi Rama për të nxjerr Sali Berishën, po pra, nëse ja ta mbaroj bisedën. Nëse është paguar para nga Edi Rama për nxjerr Sali Berishën në ngrada, atëherë mbaj përgjegjësi, po si mund të hapim një çështje neve pa pikë lidhje, themi që Qes Dia është pa lidhje dhe po hapur me Gonigal, s'ka logjik. Pyetjet, shumë shkurt. Me Gonigal ka bër akte penale në Shqipëri. Në Shqipëri ka mashtruar ai. Në Shqipëri ka bër biznes ai. Në Shqipëri ka bler aksion ai. Po kush e ka? Po pse se denoncon mos e drejtë? Mirë, po çfarë po flasim sot? Terroristi. O Genz, pse i hidhen? Po pse i hidhen ashi? Anë Shata në Bagdad. Ne sot jemi për Qes Dia. Folur dy fjalë për Qes Dia ose Lena Modrzi. Ti vetëm me Gonigali. Fol për Qes Dia. Çfarë vlerësimi ke ti për Qes Dia? Çfarë se je shqiptar mbi të gjitha lëre të tjera të gjej? Po je shqiptar. Si shqiptar ti je? Jan vjedhur ose jan vjedhur shqiptarët me Qes Dia? Këtë, pa thuaj një fjalë, urdhëro. Ty, pas personi më rata, ne nuk jemi prokuror. Unë pres nga dhe tjevëni tim... Po prokuror për me këtë dorë, gani beti, për këtë nuk u beke. Po e kupton tani që nuk e normal? Tani, kur vjen problemi, prokurorin e bëm për me gani, për këtë nuk e bëm prokurorin. Atëre, në gjoneve që të bëjmë rolin e prokurorit, pastaj. Jo, unë thash që kjo drejtësi dhe të regoj pashmën e saj, kur të hapë hetim nda një afere që po mobilizon mbar botën. Po zot i Burimi, a të bëj një pyetje nëse më lejon? Se avokat, të bëj vetëm një pyetje nëse më lejon. Ti si shqiptar dhe njerëz që e ke ndjekur politikën prej viteve 90 deri më sot. Dilte pyetja, lutam. Pyetja është këtu. A është vjedhur në këtë vend o vlla ku kanë ardhur kanë dhënë koncesion apo jo? Nuk po sot, jo, Burimi. Po një sekond tani, një moment, Valteri. Mirë, okay. Jo, kjo është vjedhur. Po është bërë tragjedi më madhe e piramide financiare. Dakor, kaq do e di. Është bërë një gjë problemi. Ata se buletar. Atë di, ku sot dhe një pres nga një afer, si kjo me Gonigalin, që ka kërritur botën komplet, që këtë drejtësi mos ma as për një dëgjim kryeministrit, është për mendimin tim është surrealiste, pra them sinqerisht, me sinqeritet nuk kam asnjë fal fare. Po është ta më gjenueshme. I ta më gjenueshme si et një person nga spaku. Ta gjepak dhe Aulonin. Beqiri, vetëm një moment, do më falë, shtu nësë ka folur farë. Aulon? Ajo që mund t'japun nga i gjithë kjo histori, normalisht është një pikpamje politike, sepse asë nuk jam gjyqtar, asë prokuror. Sigurisht që e pash nervozizmin e Zotit Meta ditën e djeshme, tek sa doli nga spaku, ishte parakalimi ti i parë në tapetin e kuqë të spakut. Unë uroj që kjo mos tjetë vetëm një lëvizje romantike, për arsye se ato që ka ndodhur në Shqipëri, ne kemi parë, parakalojnë, dalin aty dhe drejtësia ka munguar. Apo jo? Kemi parë edhe Zotin Basha, i cili është thirrur në prokurori dhe u mbyll çështja në mënyrë shumë çuditshme. Apo jo? Kemi parë në mënyrë procedurale.
disa dërgojnë në këto tre ditët e raportit, raport mjekësore, historira tila. Për dushme më të vendimet, pa, okay. Po pra, e parë në të këndvështrim, drejtësia duhet funksionoj, jo vetëm do ketë arrestime në vjesht, ose këto shprejet, peshku i madhe tjere tjere. Unë mendoj që ne duhet jemi në kontinuitet me drejtësin, 365 ditë të vidit, se nuk po hidhemi në aksion. Pra, kemi aksion vjesht, kemi aksion ver, do ketë arrestime tjere tjere. Kjo është e para. E dyta, këndvështrimi dytë ka të bëjë me atë se si skakjera politike për mendimin tim po pëson ndryshime. Dhe në rast se ky rast është i vërtetë do të jetë një gjë e mirë për atë që quhet një ujë që nuk rrjedh qelbet, që do të thotë 30 vjet njëjtët politikan. Ka përshtypje. Dhe janë dy mënyrat për mendimin tim se si do ndryshohet skakjera politike në Shqipëri. E para ka të bëjë me votën, por vota në Shqipëri për mendimin tim nuk ekziston dhe tani po eksplorohen dhe mundësira tjera. Një nga mundësitë e reja që po del në treg është pikërisht goditja me anë drejtësisë. Dhe kjo nuk ka ndodhur vetëm në Shqipëri. Ky nuk është një rast tipik shqiptar. Ne kemi Kosovën. Çfarë po bëjnë Berisha dhe Meta në këtë aspekt? Nuk është vetëm Berisha dhe Meta, edhe Rama, të gjithë klasa politike, okay. Dhe jo vetëm qeveria që merr vota, po edhe këta në partitë e tyre, mënyra se si zgjidhen. Po Berisha dhe Meta, ata janë në opozitë, prandaj për mandata. Patjetër, pra ja, aty do të dal. Vota është e gjithanshme, jo vetëm vota në qeveri, 21 prilli, po vota, po themi në partitë politike, të cilët ta i kanë uzurpuar dhe i mbajnë me, okay. me votat ashtu siç i bëjnë këto zgjedhjet. Dhe doja të sillja në vëmendjen e publikut rastin e Kosovës. Ne kemi në Kosovë të gjithë shpërbërën e klasës politike dhe kemi një klasë të re politike. Pra aspekt të drejtësisë. Po pa tjetër pra, dhe mendoj që mund t'jetë ky rasti, pikpytje, mund t'jetë ky rasti me goditjen me anë drejtësisë të klasës politike në Shqipëri. Kam përshtypje, nuk u kuptua ajo që donte të thoshte burimi për shkak se... Po, po ndërrym burimi? Jo, do të para forcit. Jam dakord, po dhe në momentin që ti do gjykosh të kaluarën, çes, dian, duhet drejtësia gjithmonë të bëhet. Në këtë moment vazhdon uji dhe rrjedh. Kur ti sot ke akoma, mësoj nga shtypi, që vazhdojmë ende paguajmë koncesionin e cinatorve. Kuptoni ju dhe marzin? Për të thëmë, duhet që spaku në rrath pa një të mbyllë, robinet të mbyllë, rrjetë të korupcion të moment. Unë jam dakord me këtë dikpamje, absolutisht. Që po se, po jo të haro qezi, jo të haro... Ke të drejtë, për këte ke të drejtë. Sigurse, akoma, sot e kësaj dite, ai importuesi i parë i këtyre barnave dhe që ka Ilir Meta, ai është baza e saj, që kur u bë ajo privatizimi i Nish Pro Farmës, edhe pasaj u dha dhe një personi atje në Vlorë edhe importimi i barnave, Ilir Meta e propozoi atë ligjin që ky, do më thënë, kur vjen importu si parë, që merë blenën dhe i mali, të mos paguaj asin taks. Edhe a i ligje është edhe sot, edhe nga i ligje 320 milion euro përfiton i Lir Meta me bandën e ti edhe sot. Beqiri, mos më digë nga tema, qezi, beqiri, qezi. Pra, për te këtë drejt, për këtë gjithua. Po problemi është që, si që tha, unë do të vazhdoj ku e la Auloni. Edhe mu duk logik, jashtë zakonishe, e shëndosh. Në që aspekt? Në aspektin që foleja e grezave tashme nga reforma në drejtësi e shprekur. Pra, ka vajtur dhe grenza tani janë të detyruara do dalin na foleja. Në shkuptim, në kuptim i dohetohen. Dohetohet një qeshtje pak sot, se na duket pak, bje fjala, incineratorët, e shumë pak. Pse vetëm këtem mund të ketë kjo qeveri, vetëm ky korupcion ka ndodhur, vetëm kjo incineratorëve, sa tendera e sa koncensione e sa tjera janë dhënë, që duhen parë me kujdesin më të madh në bazë të ligjit, janë bërë konform ligjit, ta nuk janë bërë e tjera. Sikurse, ka patur dhe mjaft tjera, nuk ishë vetëm qezdia, po tishe qezdia, po tishe vetëm gërdeci, e qartesh, po tishe vetëm gërdeci, po tishe 20 janari, vetëm, po tishe vetëm ajo që 97-ta e të tjera, ne përsëri ishi kokra e i jetonin ata, po ky është një vend faktikisht që nga viti 1991 e këtej, ky vend është vjedhur në mënyrë më galopante, është grabitur, është varfëruar në mënyrë galopante, thjesht dhe vetëm nga një klasë politike shumë e pakët, të pakët, dhe ne tani këto gjëra që po hetohen, këto janë maja e icebergut. U mora në pyetje në bazë të shkrimeve në portale.
ishte deklarata e Metës. Po, po Meta nuk është problemi se ka vetëm këtë. Meta, ja ta mbaroj të lutem. Meta nuk është problemi vetëm me Qes Dian. Po po çfarë do thot Meta për Floririn? Po çfarë do thot Meta? Po të lutem, çfarë do thot Meta? Po janë 40, janë 43 afera të rënda korruptive të rënda, duke filluar nga banka e kursimit, nuk e harrojnë shqiptarët. Na Profarma që u thash, edhe nga nga ajo e mjeteve muslimore e tjera mëran. Janë aferat i lirë Metës. Do t'i përmendim në pjesën e dytë. Po pikërisht, pra, ai tani hidhet për pjesë se di që pas kësaj janë edhe 42 të tjera. Romeo, po, do jetë ndryje. Tani unë u ndërpreva në mënyrë pa kuptim, me pikatore pranuar shërtimi im. Po pra po, vjoje. Pse vjedhur për ikallëzim që ka bërë unë. Po pra po, po nuk sikur s'ka më. Unë rrat parë kur të goditet mënyra e shtrimit një afere apo të kallëzimit, duhet merr në analizë atëherë edhe Romeo, a është Romeo një person indikuar politikisht, edhe vetë çështja. Janë mbi 1 milion ca faqe, të cilat kanë përmbledhur brenda disa afera, që ne kemi investiguar e lodhur pa asnjë ndikim politik. Dhe unë e kam bërë të kallëzi në një moment që ka pasur një lloj bashkëtese të lumtur midis PS-s edhe LSI-s. Po, ka qenë koalicion, po. Dhe ka filluar që në ditën kur është bërë, që është bekuar president Ilir Meta. Dhe është bërë në tetor të vitit 2017, kur akoma ishi në i krushqi të mirë të mbarë me një tjetrin. Kështu që nuk ka pasur kur, po e them publikisht, dhe mund të aprovoj kush dojtë të kundërtën, është i sfiduar për të punë, nëse kam pasur në ishtys politike ose ja. Pra, nëse dikush nuk e shef dhëtë vetën jashtë korniza politike, unë e shof shumë të shtrejnë, dhe më thë integritetin tim, jashtë korniza politike, si dhe mos se politike të rritveçare. Mund të jem një person që kam interesa politike, po kur të kësaj dhe politike, dhe, ose më mirë temi, jam plotësisht kundra kësaj politike. Dhe mund të jetë edhe një shtysë e brëndshme si shqiptar që jemi parë të vjedhur, e kam faktuar dhe kam çuar atje duke parë që nuk ka drejtësi. Dakor s'ka drejtësi, po hajde bëjmë drejtësi. Rruga më e mirë për bërë drejtësinë është ta bëjmë atë. Dhe të mos merrem me fjalë tjera. Nëse ka një afer me gëni gall apo incinerator, I don't care, let bujrum, let ta bëjnë atë afer, do e përkra, domethënë me maksimumin tim. Por nëse më keni thirrur për folur për Qes Dia. Për Qesin, pra, për Qesin gjithmonë. Unë do ta faktoj, po, për Qesin. Atëherë për Qesin, unë mendoj që të tjerë mund të flasin vetëm politikisht, kush nuk e njeh dosin, nuk ka çfarë fletën tepër se kaq. Le të vi, unë mund të afroj diçka që nuk duhet prek hetime, se tani është në hetim kjo çështje, edhe ka dhe ca parime që të mos preket hetimi. Jam pronocuar vetëm për ato që kam bërë publike përpara, si jam gjendur përballë një shurdhërie nga prokuroria edhe instanca tjera drejtësisë. Po faktet e reja mund t'i ketë prokuroria, se ajo ka investiguar dhe ka arritur drejt Meta. Po ka fakt është turp njerëz sot që flasin politikisht, dele proteston Ilir Meta për ndjenjen e tij në lidhje me çështjen e Qes Dia dhe pafajsinë e tij në krah me Berishën që e ka akuzuar me gojën plot me ulurim në parlament 2015. Çfarë do t'i thotë Berisha tani që kur je afër me burrin mirë dhe kur je përballë me larg me ja i dutë dhe je korruptuar? Tani është vetë Berisha që është i përfshirë me Metën 1 dhe është vetë Berisha që ka dhënë deklaratat pa kthyeshme. Se fjala kur del nga goja është si plumbi që del nga pushka, nuk kemë mbrapsht. Edhe këto akrobacia politike mund t'i bëjnë përshtypje se mund t'i përdori një njeri niveli mesatare poshtë për ne. Asë kam asë i loj... Po pra po, mos më nga kalo politike, po nëse ke detaj për t'i dhënë për dosin po, se po më kalo pak politike, pushka, pse del Meta me Berishën e tjerë, mos më bëj politike se për politik, ja ku është Valteri e bën gjithë ditën, nga mëngjesin dark. Më shpjegoj ti cilat janë pikat, vetëm një moment. Pse e shqetësoj më shumë ai dëshmitari, ai penduari. O, i dajet, më falë pak i dajet. Si jam dhe largës, ndërri do të shumë. A e lidhët të në prezentimin tuaj të parë, e lidhët edhe me protestën e tyre, do më tanë. Po pra po, edhe miku i burimi, edhe... Po burimi është gazetar, po burimi është gazetar. E lidhën plani... E më është miku i për para, pasaj është gazetar. E lidhën plani politik. Atere unë po temë, qëfar, a i e di më mirë nga gjithë ju atje, qëfar lidhe ka mu me politikën? Okej, burimi? Edhe, a i e di pare mirë që unë nuk dikojnë basë dhe politikën. Ja ta gjë burimin.
Po, eu dua të përshëndes. Lëri përshëndetjet burimi se. Okej. Po po. Përfitoj nga rasti. Shumë respekt. Por do të thjesht një pyetje. Pse kjo afer, këto gjëra dalin sot? Pas gati 10 vitesh. Çka këtre sot? Pse ndjen sot këto gjëra? I dashur Genci, unë nuk e di. Këta afere kam njësur që në vitin 2017. Jam thirur dhe unë, e thirë dhe më pas, para i vitin gjusë 2 vjetës kam qenë prapë për deklarime në SPAK. Tani, a ka gjetur ditën SPAK-u sot, a korespondon sot, a e bën politikisht, unë nuk ditë të temë, se unë nuk jam SPAK-u. Bile, unë kam pakënajësit e mija për SPAK-un dhe kam shprejur në sajsa studio televizive apo portale, gazeta e tjerë. Unë mendoj që është një hap pozitiv drejt realizimit të ndëshkimit të korupcionit Shqipëri. A është bërë politikisht apo jo, unë këto nuk di ta them. Po di të them që SPAK-u deri tani është mbajtur peng politikisht. Okej. Okay. Hera fundi që ke çuar gjëra treja në SPAK, ku ka qenë në Xhvit? Jezi, SPAK-u ka qenë, për gjithë sekor, djenin time ka qenë në... Ti vetë si Romeo, ti vetë si Romeo. Po, gjotë, unë vetë si Romeo kam qenë para i vitit gjysë, po ka pas me persona tjerë, nga ishë ere e tjerë, të cilët jam pyetur për gjatë tyre javëve të fundit. Prandaj, nuk ka qenë thjeshtë, të më thënë, unë nuk besoj se, unë kam një ndjesi që nuk, SPAK-u ka filluar një histori të re, me detusin e ri. Kjo është, unë këtë konceptoj, këtë perceptoj, nuk perceptoj që ka të bëj me afera tjerë. Sa e ndryshon të gjithë çështjen edhe rrjedhën e çështjes së Qes Dias, deklaratat e Elvis Matit? Po, Altin Dumani është personi përgjegjës në SPAK lidhe me këtë aferë, që që unë besoj se ka lidhe me këtë. Altin Dumani së bashku me ishin e kreut të SPAK-u, zotin Arben Kraja, kanë të dy bashkë të çështjen? Nuk, në base po unë di që profesori ka qenë Dumani. E kanë bashkë, Dumani për tani e kanë bashkë, është edhe zoti Kraja. Është një grup tjetër OPG-sh që merre me të punë, janë si grupi i madh, jo i vogël. Po thoje? Unë duhet të mbështes Romeon se sa herë bëhet në një kalzim për njërin krau ose kraun tjetër, o të ka blerë Rama, o të ka blerë Berisha. Kush kalzon Ramën, thonë, është i Berishës, kush kalzon Berishën ose Metën, janë blerë të Ramës. Për këtë herë mos e qa kokën fare, se tek e fundit ti ke bëri detyrë një shërbim vëndit tënë dhe shpresoj që të dalin fund. Unë da të them vetëm diçka. Me ndryshimin e drejtuesve të SPAK-ut, me ardhje në detyrë të Altin Dumanit, kemi një erë tjetër pune, ose kemi një metod ku nuk ka të paprekshëm. Më parë kemi pasur Arben Krajën, i cili ka qenë vartës i Ilir Metës për disa kohë. Ose para gjykopë. Jo, po jo, më mbaj përgjegjësi për gjëra që them. Ka qenë vartës i Ilir Metës për disa kohë, komshi i Ilir Metës te Gjiri Lalzit, dhe siguri e Ilir Metës për sa kohë ai ka qenë, sepse edhe kur është vënë Arben Kraja, ka qenë dhe Ilir Meta në lojë për ta vënë Arben Krajën. Sot kemi një drejtësi tjetër ku nuk ka të paprekshëm. Krahas të arrestuarve, që është Alqi Blako, Lefter Koka, nga ana e majorancës për çështjen e inceratorëve, unë di të them që ditët në vijim do të kemi arrestime tjera. A do jenë peshmë dhe ja peshë vogël, t'ja vënë emrin si duan këta, po di të them që me ndryshimet e reja në SPAK, frika nga politika besoj që është zbehur. Dhe unë them që krahas çështjes Qes Dia, është çështja e lobimeve. Ka disa çështje tjera ku Ilir Meta është i akuzuar. Unë di të them që çifti Meta Kryemadhi do të jenë njerëzit cilët do të paguajnë për milionat që i kanë vjedhur shqiptarëve në 33 vite. Burimi, e sheti SPAK-un të jetë kështu siç thot edhe Romeo po edhe Valteri në lëvizje të fortë për peshqit e mëdhenj? Romeo në veçantë, Romeo vetë pranon që hera fundi që ka shkuar në SPAK ka dhënë gjëra të reja, ka një vit të gjysmë. Romeo po të të pashtuj që jashtë e fundit ka filluar një intensifikim me të tjera dëshmira, së dëmos me Altin Dumanin. Jo, jashtë e fundit, deri jashtë e fundit. Deri jashtë e fundit, më falë, Gjeci, të gjojë mirë. Ka pasur investigime vazhdimësi, për të jam i sigurt. Okej, po, Gjeci. Po, mëse kuptohon që the që qipërarës të Dumanit ka patur më shumë përparësi në të dosja, po jo. Kuptohet e gabim pasë. Jo, jo, Dumani ka pasur të dosje, se ka qënë nga më i rëndësishmi edhe më adapti për të punë, më i besuari, më integritet, dhe kjo vazhdon edhe tani që është kryetarës, së më të lejtë dosje në rrugëve.
Por nuk mund të thirrëm unë që kam bërë gazetën. Ta sjellim të pjesë. Ja, Romeo, vetëm se do ta sjellim të pjesë. Domani ka pranuar në momentin që mori detyrën që dosjet që ka pasur në duar, ti vazhdoi deri në fund. Kjo është ideja. Dhe bashkë me Domanin këtë dosje e ka dhe zoti Arben Kraja. Pra janë dy prokuror bashkë për çështjen e Çes Dias. E ke qartë të pjesë, vjo arsyetimin. E ka qartë. Tani, edhe një, unë nisem nga një postulat dhe këtë e konfirmoi edhe ish deputeti. Por i para me. Okej, Valteri. Që Spaku, është i kapur. E tha që Kraja ka qenë me Metën, Skranci për mua dhe më thënë, shqiptarët krijojnë një besim naiv, se Shqipëria ndërcjere, paktën si kush e kapur. Për mua Spaku është i kapur, qoftë nga Meta për Krajën, qoftë nga Amerikanët me Dumanin. Pra dhe njërë, unë sot, i them, opozitës, ju do një pushtet, propozoni një kundër reformë drejtësie, që më në fund kemi drejtësi pa kap. Kjo për mua më vret nga në teritoriale. Asgjë më tepër. Tu në përë, e jep shumë i takin shpesht. I ke probleme, jo, ke probleme me lidhjen, burimi. Tani, okej. Drejtësia italiane është një vërtet një strumbullar qetësie dhe sigurie në Italinë. Qa do të tokë të latë politikë italiane, drejtësia që ndronë si një burë garnitit. Po ashtu dhe në Izrael. Pa të Izrael e pat jam në kaluar demonstrata masive me qindra mija njërës, ku një Tanjau kërkon të për një reformë ka drejtësin, në përëndim nuk luëm drejtësin, drejtësia është i qelibari. Në Shqipëri të dëshim kamun që kjo SPAK është i kapur. Dukë në njësë më vizë postulat, intelektual që SPAK është i kapur, s'ka në cilë nga Amerikanës, se i thonë Amerikanës nga aleazion. Oke, oke, jetu ke për krasimin me drejtësinë italiane, kuptuam, se ka një probleme lidhen me Skype burimit, gjithë po, problemi është këtu, pse nuk mund të pajtojmë unë me burimin, sepse burimi, kështu, do më thënë, lufton gjunjazi, edhe burimi thot që gjithë jetë le të vazhdoj këshu, me që është i kapur SPAK edhe është i kapur, edhe do më thënë të mos e besojmë SPAK. Në dëgjon burimi? Por në fakt, SPAK, për rasti konkret nuk është i kapur se po vazhdojnë jetimin. Atere lere të vazhdojnë se po vazhdojnë jetimin. Fakti që ke dhe një dëshmitar apo një të penduar. Dhe aji penduar i dije e nëzori në shina di lirë metën. Sepse arritit thot që e kam përjashtuar unë atë nga kryetari i lere i së tha, që është në vidin 2005. Do të thot që aji ka nga të smuar keq. Kërë është Mataj? Po, Mataj. Aji ka nga të smuar keq, do më thënë procesin, e që nga diçka, do më thënë, se me një duman, neve, e pat vetju e qarë beri revolucion aji në atë prokurorin, në spake dhe në gjyqësorin shqiptar, një dëshmitari penduar. Se kam një informacion shumë të sakë për të ndarë me ju, me që se po pysnë Dumani, Kraja e të tjerë me rrë. Ta vazhdoj pasaj këtë. Po, do të vazhdojsh ti. Atere, që është e në ka njësur Dumani në vitin 2019, e ka hetuar Dumani dhe tani me që Dumani është prokuror drejtues, është bashkuar edhe Kraja në këtë dosje që ka vetëm rol për fajsues të akuzës. Për 4 vite këtë dosje e ka ndjekur Dumani. Po, do më thëmë, kur të vejnë i gjyqë qeshtja, do të përfajsoj Kraja. Kjo është, do më thëmë, ajo logika, ligjore. Pra, duke qenë e tilë... Të dëgjoni dhejtë gjithë kombë. Duke qenë e tilë situata, ne duhet ta inkurajojmë SPAK-un. E ti themi, hecë, sikur se i themi, hecë me inceneratorët, e ke quar një gjyqë, kam pretendimet e veta palët, dikush të që nuk është bari pandeur dhe një tjetër, që nga zvendës kryeministër, dikush të që... Por aman, që është gjyqë dhe tani është detyruar, gjukata do t'japi vendim për gjitha pretendimet që ngrien. Pra, jemi në rrug të mbarë në këtë drejtim dhe në këtë duhet ta frymëzojmë, edhe duhet ta inkurajojmë, edhe duhet ta mbështesim fort SPAK-un për këtë lëvizje që po bënë. Se ne jemi të ndërgjegjëm që SPAK-u këtu ka qenë edhe dije, kur nuk ishte, do më dhejnë që nuk ishim goditje tjera. Por e një situatë tilë, kur SPAK-u ka filluar të lëviz, edhe kur shqiptarët po shikojnë do në i dritë jeshile në fund tunelit, në dritë tunelit, të besh analistin e zi, do më dhejnë të besh analistin që të japë shë oksigen këtyre kriminelve, kësaj bande, do më dhejnë kriminale, Po, analistë të tjilë që thonë, ja, si burimi në rrasin konkret, që të ethek me gani-gani, po lere se me këtë do t'i vijë dhe ati rada, do mbaroj Amerika, do merim i ne, sa të mbaroj Amerika, do në japit pasër Amerika në situatën, e do merim i dhe me teneve, si kurse, edhe për aferat e tjera që përmenda më lartë, mos arroni një gjë. Jo, më dollësh përgjigje, se tani i thej po jep frymarrje kriminelëve dhe ishte akuzuar. Edhe burimi e të gjithë të tjerët. Pikërisht, edhe burimi e të gjithë të tjerët. Nëse
ka nisur me këto afera. Shqiptarët i din çka ka ndodhur në të vend. Çka ka ndodhur në të vend, dakor. Burimi po. E dëgjoj. E kuptoj pra mi, po kush dallimi midis shumicës në Shqipëri si punëra i dhe mua. Ju jeni pragmatist, jeni utilitarist. Unë jam dogmatik. Shpjegojmë. Ti thua, nëse janë gjithë kriminal, pse ke mëra ti burimi që spaku është i kapur, a i bie një kriminal lej? Ska nësi. A tu dajemi bashkë neve. Është një të debat kemi sot në me Shëbat në Francë, kur Shëbat i bie në Iranë, dhe mire për që i bie në Iranë, e ka se Iranë me metën, por arëmëneve si a falim Amerikanëve, që mbyllë të gojnë sot për Arabinë Saudite, se Arabinë Saudite po vetë njërës. Kruz dallimi me ti. Spaku do të gjykoj me të, por ky spak s'mund ta parloj unë nga intelektualet e ti kapur, i vetë amerikane, që do pikë është i duman, që dumani të thjerë dosë që të dënoj me të. E të lër ramën rahat. Kjo mua më pret nga intelektualet. Po mirë më ti duhet jo, ja bëj një debat këtu, bëj një debat këtu. Tani jo, ju jeni në Francë, Amerikë. Ne këto i dëlem amerikanëve. Që ose në Irak, amerikanë ku dasin aty kanë interes vetë. Nuk shkon fare kjo. Ky paralelizëm nuk shkon absolutisht fare. Edhe tregon një delir madhështie që nuk u ka hije juve fare. Nuk u ka hije ky delir madhështie. Mos shko se jemi në Shqipëri. Jemi para faktit që ky popull është nga më të varfrit e kontinentit, nga më të varfrit dhe është më i varfri kontinentit, sepse është grabitur nga dy familje të mëdha, nga familja Berisha dhe nga familja Meta. Dhe këto afera janë të hapura. E din, siç të thash atë, siç të thash bankën e kursimit. E din gjithë shqiptarët si u voth nga Ilir Meta dhe kujtë u dha e tjera dhe si po vidhet edhe sot. Sepse ti mund ta marrësh bankën si privat. Mund ta marrësh bankën Raiffeisen, mund ta marrësh e t'ja japësh ti Ilir Meta dhe Kastriot Islami. Mund t'ja japësh Raiffeisen. Po jo t'japësh godinat e shqiptarëve, jo t'japësh gjithë zyrat, jo t'japësh edhe lekët e shqiptarëve, t'japësh asaja. Pra, këto do vinë rrallë, edhe shqiptarë duke ditur si janë vjedhur, si janë grabitur, ata do t'i marrin me radhë gjitha pa përjashtim, edhe do vemi atje tek ajo që nuk do lejohet me të vazhdoj pastrimi i këtyre produkteve, sa ta po i pastrojnë akoma. Merë lek nga banga, merë lek nga Florini, merë lek nga Qezdia, merë lek nga Gërdeci, edhe paguat qëtën për të bërë protesta. Okej. Edhe paguat, ta që hajdi një protesta, kemi lek e koma ne. Jo, është Valteri dhe Aulomi tani. Këte duhet të ndalojnë. Po, Valteri. Beqiri ka i super energji, shpërthyrë se kur flitet nda i Lirmetës, po ideja është që ta... Ti këtë bërkëllëzim për i lini, nuk e kam bërë unë para me e bërë ti. Shumë mirë. Por se është da i Lirë Metës, se është da i grabitësve të ti veni, ku që ka grabitur të veni? Dy janë, dy familje janë. Ne nuk duhet jemi paragjykus ndaj drejtësisë. Për kohën, apo për se si po hetohen gjëra. Ajo që thot burimi është që po flasim gjithnjë për të shkuarën dhe askush nuk dalet të flasë për të tashmen dhe ato që po ndodhin aktualisht tani. Po aktualisht po interpretohet, ke dy një. Po flitet, po çfarë po bëhet ligjërisht thot burimi? Ke dy veta në burg, ke një ministër i deputet në burg. Po burimi nuk ka hall, kush po futet në burg? Burimi ka hall që po ikin parat ditë për ditë. Ore parat thën prap mbrap shumë, se nuk burimi ja jam e qartë. Është bën një ka drejt burimi që do. Okej, ndër, çfarë do të thojë? Ka diçka kemi se nuk e nuk e bën dot Berisha këtë gjë, po ikin apo Monika. Do ta ndaloj Monika. Ideja është që këtë gjë bëhet me ligje, qoftë është lidhur një kontratë, dhe po bëhet një punë, duhet paguar ai se përfundon si çështja Begetit 110 milionë euro në arbitrazh. Po ato i paguaj unë pastaj si paguam burimin, që është emigracion. Ato se gjykojmë dot ne analistët. Ne gjykojmë, gjykon prokuroria, gjykon gjykata, gjykon. Që ideja burimi, energjia, burimi. Ideja është këtu që ne kemi gati 40 minuta që po merremi e lagu se lagu dhe pse po gjykohet Qezdia. Qezdia është një aferë ku flitet rreth 600 milion euro që i kanë kushtuar shqiptarëve. Në këto 600 milion euro janë parat e mia, janë parat e tua, janë parat tona, nuk kanë lidhje. Për t'i përvecuar, i kanë marrë të tre bashto o Gjensburimi. Jo vetëm Meta me Berishën, po kanë gjyër dyër dhe këta tjerët. Se ku ka afera korruptive, janë të tre bashkë. Në momentin ku do t'i shikosh, që të godasin njëri tjetrin, të bizneset e familjes, atëherë për bëjnë luft me vërte.
Sot që flasin është luftë politike. Ramës, problemi se Rama është i paprekur. Rama 10 vjet në pushtet. Po të ti viko, po prej jush është Rama në pushtet, mos e ka të opozitë Rama në pushtet, se mos ketë Saliun dhe Ilirin bie nesër Rama. Po smet. Plas nga në juridike. Po, si doni, po, po, nuk, po, po, o, o, Genci, përsa ko, përsa ko, ka monopol, Sali Berisha dhe Ilir Meta, opozitën shqiptare, janë këta që të vendosin emrin list, janë këta që të gjekojnë ku do shkoshti të votosh, janë këta që bëjnë marveshje për kodin zjedhor, janë këta që vendosin kush do t'i numëroj votat, janë këta që vendosin si do votohet, janë këta që vendosin për t'ardhmen tonë dhe për taksa tona, atë përsa ko është kjo treshe Rama do jetë deri në 2030, deri në 2035, inshallah jetë zoti hymër. Tjetoj sa më qa, po për këta, për këta të dy do rri pushtet, kjo është problemi. Prandaj t'i japim rrugën spakut, prandaj të mos e anatemojmë, prandaj të mos anatemojmë, prandaj të mos temi kesh i kapur, e tjera, talent punoj, sepse korrupsioni i lartë shtetror, nuk e shber as vetëm nga opozita, as vetëm nga kjo pozite sotme, janë të përzirë në në aferë. Pse i kapur plotësisht? Shëderina, ne patëm një moment historik bashkë, të dy bashkë, ku komentuam momentin të kujtojnë. E zjedhje së dumanit, po, që ishte dhe jurikim atje, po. E zbatimit, jurikimit, shikoja nga Paris, isha i të merruar, nga tregoja e bimit në Paris, për shë i pa imaginueshme, Të vinë një ambasadore amerikane. Që ambasadore amerikane ishte në zjedhje së dumanit, prezente. Po e kuptoni jo apo jo? Kuptoni jo në çfarë standardi po prisni apo jo? Nuk e kuptoni. Çfarë standardi? Plus shokimi i parë. Po standardi 97-s o gjens. Apo standardi i 14-shtatorit. Po meni mendimin. Po meni mendimin. Po mua që ti je se kapu. Po mos ti jena ato sot. Ne bëjmë humb prapë Ben Saliu më humb se 98-ën o gjens. E di ku ndajeni, besoj që e keni problemin te pjesa, duam ta kapi drejtsinë Amerika apo duam ta kapi drejtsinë politika këtu? Po e kapi Amerika, nuk thua shqyr. Po thua shqyr, por po e kapi puta puta gjendja kapi Amerika drejtsinë. E duat pavarur. Po e kapi, e duat si një vend demokratik. Po e kapi Amerika që pavarur, po e kapëm neve, ne na mori lumi se ne bëjmë zapi reciproke. Ke vjedhur ti? Po edhe ti ke vjedhur. Sa vjet ke? Jemi me bal. Sa vjet ke që jeton në Francë? Po. Po pa kritika me modernizimin. Nuk e kam ironi. Sa vjet ke jeton për shkak të kornis sport? Jo, se kam në ironi, e kam për gjë tjetër. Sa vjet e keni atje? 30 vjet. O vëlla, për 30 vjet këtu e di çfarë është bër, se ti e ke parë, domethënë e shikon nga jashtë politikën. Dhe shikon, domethënë bën politik të jep mendime. Jo, problemi ju këtu është njerëzit, një herë në 2 vjet sa ka zgjedhje, blihen me thes mielli Genci. Drejtësia. Ja pra ja të shpjegoj. Dhe ky realitet, ja të shpjegoj diçka. Është një realitet që ti dhe fëmijët e tu nuk e po i shpjegoj diçka tjetër. Nuk e shikoni çdo ditë. Por ne di pastaj. Kurse këtu është akoma thesi i miellit, diskutohet thesi i miellit. Një moment. Flasësh për drejtësitë pavarur. Mirë, një moment. Jo, ne di. Aulon, ne drejtësi që kontrollohet nga Amerika, drejtësi që kontrollohet nga politika apo drejtësi komplet e pavarur. Ti themi fjalë gjencë. Unë gjykoj që ne drejtësinë duhet ta gjykojmë, jo ta paragjykojmë. Pa diskutim, ajo ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne jemi në kuadrin e paragjykimit thua? Po, patjetër. Por, duhet të gjykojmë për çfarë syje, është postulat që mësohet në shkollë, drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. Pra, edhe një drejtësi e cila është bërë dhe nuk jep rezultat, pa diskutim që ne ç'na duhet drejtësia e inceneratorëve mas 20 vitesh, se ne do vdesim, fjala bie, apo jo? Atëre, fjala bie ç'na duhet kjo çezit që nga kaluar shumë vite? Jo, jo, absolutisht na duhet. Po, logjika është e tillë, drejtësia e vonuar është një drejtësi e mohuar, drejtësia duhet të jap rezultate sa më shpejt jetë mundur, pra ne nuk mund presim që ky është një produkt amerikan dhe tani do presim deri kur ti teket Amerikës që t'jap drejtësinë këtë vend. Se flitet rëndom këtu për kodin zgjedhor për ndryshimet kushtetuese 2008-s. Po më fal, ndërkombëtarët ku ishin 2008-ën? A ishin në Shqipëri? Si nuk folën gjysë fjale për marveshen e shëmtuar po doni që bëri Sali Berisha me Edi Ramën. Pra edhe këto standartet, se po i japim një loj e shplarjet gjithë ndërkomtarve që janë Shqipëri. Tani juran ndërmend tyre për të bërë drejtësi, ndërsa në 2008-ën këta nuk flasin. Pra unë mendoj që për para se ne të shikojmë nga Amerika, duhet zgjidhë mirë halet tona që kemi me njëri tjetër. A i bëjmë dot? Jo, më nuk po i bëjmë dot, po i tregojmë që nuk... I zgjidhë dot në pandemjetësim? Po, pra, po. Edhe duhet jemi të ndershëm pak me vetën, sepse nuk mund të shkojmë
më në turavrapin e ndërkombëtarëve në këtë lloj mënyre që duan të çojnë ata. Sepse un jam dakord me qasjen e burimit që thotë që korrupsioni duhet luftohet nga këta që po e bëjnë tani. Shaka, por Edi Rama është 10 vjet në pushtet. Pra ne po vazhdojmë dhe nuk po e ndalim dot keqen. Pyetja ime është si ka mundësi që ky njeri që është kryeministri i Shqipërisë sot dhe i arrestohen gjithë shokët e vet, një ministër, një deputet, ish ministri i Brendshëm etj. Janë nëpër burgje dhe ky nuk preket. Pra, kjo është pyetje e madhe për drejtësinë shqiptare. Pyetja tjetër është si ka mundësi se çdo e keqe që vjen në pushtet tërheq në mënyrë gravitacionale të gjitha të qiellit të shoqërisë. Ky si ka mundësi që zgjedh shokët e këqij? Ky është i kulluar, jam dakord, është i pafajshëm. Po si ka mundësi që zgjedh gjithmonë bashkëpunëtorët e këqij? Një kriminal, një që merret me trafik droge, deputetët dhe kryetarët e bashkive tutor prostitutash. M'fal, ne po jetojmë në Shqipëri. Un pak më parë po flisja këtu për jo në studio, për nivelin e parlamentarizmit. Një parlament ka pas Shqipëria 92-96, tani kemi rënë beter. Ne kemi deputet analfabet funksional në parlament. Pra, më falë, jo, pse, se duat dalë diku. Të gjithë të ndryshime, kushtetuse, u bënë 2008, ku ishin ta ndërkomtarë në 2008, pse nuk folën, sepse prandaj jemi këtu, dhe vranë vot në lirë. Okay. Dhe në këto momente, me që vota u vra, tani do shkëm të drejtësia, ti godasi me drejtësi këto njërë. Jam pro, jam pro dhe goditjes me drejtësim, kuptoni drejtë. Nuk duat jap oksigen farë, absolutisht, ata që kanë vjetë shkojnë burë. Unë nuk jam hajdut, më falë. Avokat, e fundit, unë nuk jam hajdut dhe jam kundër hajdutve, apo jo? Kjo është historia. Këto problemi është e para gjukimi. Ne i para gjukojmë gjerat. E dyta, nuk jemi institucional. Dhe ne themi në shti që pse ndërhyrë Amerika? Po ndërhyrë Amerika edhe për një gjetë të thjeshtë. Sepse ne i zgjidhim gjerat edhe kemi tendencen për t'i zgjidhur fshatqe, bajraktarqe, jo me ligj, jo me kushtetutet të tjera. Në rasti konkret, unë ja replikoj edhe me Auloni këtu tashmë, që foli. Auloni thot, pse thot, kur i dalin shokët e këqij, ky njeri, kysh i afroka shokët e këqij e tjere me radhë. Ore, çdo berë, varet, na kem të veta të mësoj shqiptarët. Në rast e ti e vodhe, këte do përgjigjesh i gje vodhe. Po ti jem bashkëpunim me ty, do më nxjerrë drejtësia në bashkëpunim, do të dërohem me u si bashkëpunëtor. Por amar, mos më paragjyko. Mund të jetë shoku nga më të poshtrit. Në rast e unë mbaj shokun, siç mbaj disa liberisha i lirë metën, atëre ky të zhduket, të zhduket, po le të bëj bëhet shumë apo bëhet pak, ajo është një alternativë tjetër që s'ka lidhje me ty. Ti mba alternative që i shërben ti. Ata alternativa i, ne mbajnë shokët e vetë atë, ne mbajnë votus të vetë, le ta mbajnë, ashtu e duan ata. Edhe nuk kemi ne pse të futemi atje. Ne kemi arme folë dhe për drejtë të ngurë, jo vetëm për votat, dakord votat i mere dirama. E drejta, pra kjo është e drejta. Puna është që ne gjukojmë, ne i gjukojmë gjerat, i gjukojmë me syrin pra të bajraktarit. Ore, lerja një organeve drejtsis, edhe incinerator të tjera lere, se po vazhdojmë punën, e tja lem që ta qojnë diri në fund të gje. Por kur në kurës nuk duhet të bëjmë... Vazhdojmë fort një të retorit, një të bëjmë, nuk duhet të bëjmë, jo, po e pengojmë. Ku po e pengojmë? Po edhe ne. Edhe ne, një pjesë e analizëve tanë, një pjesë e gazetarëve tanë. Jemi drejt fundit të? Dhe, po, një pjesë e gazetarëve tanë bëjnë rolin e keqë që mundohen mbajnë bombula oksigeni për t'i dhenë oksigen Ilir Metës edhe Sali Berishës edhe Edi Ramës e tjerve me radhë, nuk përjashtoj asnjërin, edhe në një kohë që duhet i marim, t'i presim ato të oksigenit i edhim poshtë e themi, kush e ka bërvete për në gabërën bangur e të akuzorve të venë atje dhe t'gjukohen edhe t'i kthejnë parat e korupcionit popullit e Shqipërisë e Shqiptarëve. Në këtë zbëjmë. Nuk do flas tani për drejtësi, do flas për politikë. Imagjinoni që kjo drejtësi të jetë ashtu siç e dua unë, shqiptar, pra thras dhe Ramën, që Rama të bjerë, imagjinoni unë në çfarë situatë vinë Amerikën. Ku do vjen Amerika kryeministër? Çfarë po thosh? Pra po thosh që Amerika është e detyruar të marrë Ramën në pushtet, këtë po më thua. Sigurisht, kjo po ndodh sot, por Amerika sot po saboton fatet e Shqipërisë duke mbajtur në këmbë që kohën e Berishës kur e trajtonte si pushteti. Gjithmonë Amerika shkon me atë që është në pushtet. Amerika sot bllokon demokracinë në Shqipëri. Hapni syt. Amerika nuk është ndim, është sot ngatërres. O meni fat në dorë. Fat në dorë. O Amerika ka atë po të po të dëgjojmë tyja betje 97 tjetër këtu, prandaj larg qoftë zeri jot të dëgjojmë. Larg qoftë. Po shqyrë gje minorancë. Se shqyrë gje këtë zë, e dëgjoj vetëm çeta Salit vjetë para parlamentit me ata 50 veta. Kosova gjeti rrugën. Kosova gjeti rrugën. Pse është Shqipëria?
E di pse e gjeti rrugën burim Kosova? Po çka ka gjetur Kosova rrugën? Ku e ka gjetur rrugën? E gjeti rrugën se këtu si e ka gjetur rrugën? Tu ka ndryshim shumë të madh. Me Hashim Thaçin burg e gjeti rrugën. Okej, do mbyllim tani se do zonë se punët e Kosovës. Te quajnë gjeti rrugën ti? Vendin ton ka i problem të madh. E para herë mandati i deputetit ka çmim. Atje e zgjedh deputetin populli, këtu paguhet mandati i deputetit. Për sa kohë ka ndor kryetari listën, nuk ka lista të hapura. E dyta, ka një biznesmen këtu që po ti vësh kamerat aty Robit, hyn 3PD-s, 3PS-s ngjes. 3PD-s, 3PS-s ndrek, 3PD-s, 3PS-s ndark. I kanë përzier. Antar gjykatës kushtetuese, antar gjykatës lart, kryetar gjykatës dhe prokuror rrethesh rrin gjithë ditën te kafja atit, e hypin me dur në xhepa e zbresin me çanta. Ky është problemi shoku. Dhe nuk ka sako ekzistojnë persona politikisht dhe në biznes të fortë si puna e X-it apo Y-it, unë e them dhe se kam problem, po kam malë mësi prish punë televizionit se bërë reklam këtu, por ideja është që këtu deputetët nuk hecin as me naftën e vetë, vla. Për sa ko nuk hecin me naftën e vetë, ata që duhet të bëjnë ligjet e kuvendit, dhe ata që duhet të bëjnë ligjet për vëndin tonë, nuk do kesh drejtësi dhe nuk do kesh asnjëherë stabilitet politik. Burimi, faleminderit. 22 afera të tjera korruptive, Burimi, faleminderit. Po, patjetër që do thuash, Romeo, po. Policia që ka për detyrë që të bëj kallëzime penale, ti jetoj para praktikës, ti çoj në SPAK, bën ai gjë? Jo. Pse? Se është policia kapur. Beqiri, ta djepa Romeo. Ka kapur në Saliu, e kapur në Edi. E dëgjuam, Beqiri, e dëgjuam. Po, Romeo. Gjinat janë baj. Unë nuk e kuptoj se kush është shkelja ligjore e SPAK-ut këtë moment që hapi këtë, që thriti metën për deklarim. Mendo tani ta marrin metën të akuzuar. Ku është shkelja ligjore e SPAK-ut në këtë moment? Unë nuk e kuptoj të më të. Ka të drejtën e ti në zbatim të ligjit, ta kështë edhe më për para, bile. Dhe nëse do të ishte thirrur për para, do të ishte sqaruar për para, do kështë marrë dënimin që meriton, si pas me e të paktën, nuk do ishin bërë trima ta më mbrapa, Blako, e Koka, e ku ta dion këta tjetë incineratorve, po duke parë metër të padënuar, duke lërzuar majë politikës shqiptarë, qëtë shqiptarë, janë bërë trima, janë frimzuar tjerë, dhe i kanë dhënë vetëm një tipar politikës shqiptarë, që është vetëm pazari politikë dhe s'ka asgjë tjetër. Në lidhje me atë që thot Burimi, jam absolutisht kundër që ne të diskutojmë sot të vetëm aliatë strategjike kemi Amerikën. Nëse duam të jemi në këtë sistem, dhe të hyjmë realisht në demokraci, që ne nuk jemi në demokraci, ne duhet të kemi një orientim të qartë pro-amerikan, i cili është jetik edhe i pa diskutueshëm për ne. Mendoj tjetrën që vetëm duhet të udhëheqim nga parimet dhe jo nga flamurët politik, dhe drejtësia nuk bëhet pa shkuar drejt vërtetës, pa parë vërtetën sy. E vërteta është që e gjithë politika është zhytur në llumin e korrupsionit. Faleminderit Romeo, faleminderit Burimi. Faleminderit. Beqeri, faleminderit Valteri. Do doja